Mirë, jemi përsëri së bashku. Në këtë çast do të jem në një bisedë me zotin Kreshnik Spahiu. Spahiu, faleminderit për kohën tuaj. Faleminderit, është kënaqësi. Gëzuar edhe të uroj një vit të mbar, sa është biseda e parë që bëjmë në 2024-ën. Edhe do doja fillimisht ta nisnim me ngjarjen e rëndë që në fakt u trajtua edhe në programin e kolegës Esmeralda Mulaj vetëm pak çaste më parë, ku foli edhe bija e pikërisht politikanit serb i cili përveç se kreu omazhe në varrezat e Jasharve, duket se situata është ndërlikuar për të në Serbi. Kjo për shkak se është dhunuar. Gjendja e tij është e rëndë dhe mundet edhe të humbas jetën për shkak të gjithë goditjeve që ka marrë. Bija dha një dëshmi ekskluzive më herët ku tha se është e pamundur për të madje edhe të lëviz. Jemi në pikën zero, kam përshtypjen, ë? Mendoj që çdo e keqe vjen për një të mirë, se e them këtë. Nga një ngjarje shumë negative, besoj që kjo i shërben që Europa dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës të kuptojnë fytyrën e vërtet të Serbisë dhe Beogradit. Mjafton një ngjarje vogël, një detaj, për të kuptuar se në thelb vetë shteti komb i Serbisë nuk ka ndryshuar mentalitet, nuk ka ndryshuar frymën shoviniste dhe nacionaliste kundër shqiptarëve, dhe strategjia e tyre për pos pafuqisë që kanë, është ëndra e tyre që Serbia, më falni, Kosova të jetë zemra e Serbisë. Dhe në këtë kontekst do të thoja që kjo ngjarje e rëndë ka shërbyer pozitivisht si një ogur për të alarmuar gjithë kancelaritë ndërkombëtare se Beogradi nuk është gjithë tjetër vetëm një shtojc e Rusisë në metodat, mënyrën e uzurpimit të pushtetit politik dhe kontrollit apo tendencës për të dominuar mbi shtetet dhe fqinjet e tjerë. Mendoj që kjo ngjarje tregon shumë, edhe si pas historisë së vajzës, liderit republikan të serbëve, tregon fare qartë që metodat e Putinit aplikohen në të njëjtën mënyrë edhe në Serbi për kundërshtarët politik, apo për ata të cilët tentojnë të dalin nga rreshti i nacionalizmit serb, për të njohur shtetin e Kosovës, pavarësinë e shtetit të Kosovës, integritetin dhe sovranitetin e tij. Ngjarje e rëndë në fakt, edhe Sandulovic edhe herë të tjera ka dhënë deklarata. Nuk është herë rasti parë që shfaqet tek varrezat e Jasharve dhe thot ato që thot. Pra, duket se ka qenë vazhdimisht një zë oponence ndaj gjithë hapave që ka ndërmarrë qeveria serbe. Megjithatë, ajo është ju thoni. Sandulovic në thelb, po. Sandulovic në thelb nuk përbën ndonjë faktor politik në Serbi. Po ashtu edhe në Ballkan. Është një individ dhe një forcë politike e parëndësishme, dhe kjo nuk e zbe ngjarjen e rëndë që ka ndodhur. Për kundrazi, kjo e thekson për faktin se sado peshën e lehtë që ka Sandulovic dhe partia e tij në spektrin politik serb, përsëri konsiderohet që përbën rrezik për regjimin e Beogradit. Pra, regjimi i Beogradit, edhe një person, individ politik, apo një forcë politike të papërfillshme, si konkurente për regjimin politik, nuk e neglizhon. E godet me të njëjtën forcë për të dhënë shembullin dhe për të krijuar modelin që askush nuk mund dali nga guacka dhe strategjia represive që ka Serbia në raporte diplomatike me fqinjë. Ky është një mesazh i cili tregon që edhe pas ngjarjeve të shtatorit, padyshim që është regjimi politik i Vučić. Për të kaluar nga Serbia në Shqipëri, përpara se të flas për Berishën, Ramën e të tjerët, interesante është që në bisedën e fundit që kemi pasur bashk në vitin 2023,
I ndalur dhe komentove faktin apo mënyrën sepse në Shqipëri ende nuk kemi një ambasador të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Diçka që duket se të rejgjë vëmëndje dhe më në fund ka dhe të reja. Të reja që janë paksa të çuditshme, po ti ndoshta mund të më shpjegosh edhe më thjesht. Emri Kostelanci ku përfol shumë si ambasador i SBA-ve në vendin tonë, por duket se nuk është miratuar nga Senati Amerikan. Ai u emërua ambasador i SBA-ve në Tiranë nga presidenti Biden në Mosgaboj në janar të 2023-shit. Megjithatë Senati ka kërkuar këtë fundit që të miratojë një kandidat të ri për postin e ambasadorit amerikan në Shqipëri. Çfarë nuk shkon? Pse Kostelanci nuk vjen në detyrë për të zëvendësuar detyrën që mbante ambasadora Juri Kim, teksa më herët në karrierën e tij ka pasur poste jo pak të rëndësishme, si antar i shërbimit jashtëm të lartë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Mosgaboj apo edhe së fundmi këshilltar për politikën e jashtme. Kostelanci pritet që të jetë profili më i lartë diplomatik i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri, edhe për faktin e backgroundit historik që ka në raport me Shqipërinë. Nuk është e rastit përzgjedhja e tij ambasadori i Shteteve të Bashkuara në Shqipëri, dhe mendoj që është në të njëjtën linjë me Christopher Hillin, i cili është ambasadori i SBA-s në Beograd. Ashtu siç është Hilli, një nga le të themi protagonistët kryesor të ngjarjeve në Ballkan dhe të transformimit të politik të një regjimi politik në gjithë Europën lindore, në atë kohë në Shqipëri, në Shkup, në Kosovë, në Beograd, ashtu është zgjedhur dhe ambasadori i ri në Tiranë. Pra kjo është një përzgjedhje për shkak të rëndësisë që i ka vendosur Washingtoni pozitës diplomatike të projekteve amerikane në këtë rajon. Unë jam i sigurt që roli i Kostelanci do të jetë 2-3 herë më i lartë dhe më aktiv se i Juri Kim. Pra ju thoni vjen. Ata të cilët do miratohet. Po, vjen. Vjen, dhe mendoj që të gjitha dekretet nuk do ketë ndryshime emra të 40 kandidatët për ambasador do të rifirmosen me procedurë të përshpejtuar nga ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Biden dhe do të kalohen në procedurë në Senat sërish dhe është thjesht çështje procedurale. Ajo që di të them është që ata të cilët kanë konsideruar armik apo kundërshtar Juri Kim do të ndërrojnë përsëri të rikthehet Juri Kim se do t'i duket lule dhe shumë paqësore Juri Kim momentin kur të shohin rolin e ri të ambasadorit amerikan. Si është Kostelanci? Një dy detaje për shembull, fakti që thua do i duket lule Juri Kimit, si është ai? Është njohës më i mirë se Juri Kim i Shqipërisë. Është njohës më i mirë i problemeve të korrupsionit se Juri Kim. Është njohës më i mirë i ngjarjeve në Ballkan dhe i çështjeve etnike në rajon se Juri Kim. Është një profil shumë i fortë dhe i ashpër, ndryshe nga natyra solare e Juri Kim. Kjo nuk është për të zhvlerësuar Juri Kim, më vjen keq, po krahasoj profilet diplomatike, njëri për profilet diplomatike, njëri me tjetër. Po, do më thënë, mendoj që Amerikanët i përshtasin në kohën dhe vendin e tyre natyrat e dhe karakteret e ambasadorëve. Unë mendoj që ambasadori i ri i Shteteve të Bashkuara të Amerikës vjen, Juri Kim ishte për të mbyllur një kapitull të vjetër, dhe ambasadori i ri vjen për të hapur një kapitull të ri, ashtu si që ishte edhe 30 vjet më parë. Nuk vjen për të vazhduar kapitullin e Juri Kimit? Mendoj që Juri Kim e ka realizuar objektivin dhe misionin e vetë, për të nxjerrë nga politika kastën e vjetër politike, e cila është çështje kohe, po është futur tashmë në udhën e rrjetës së drejtësisë shqiptare. Mendoj që ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës do ketë projektin e nxitjes së një opozite të re dhe zhvillimit të demokracisë dhe pluralizmit të ri politik në Shqipëri, për të mos e lënë Shqipërinë pa opozitë dhe pa dyshim për të realizuar ndrimin e elitave politike, për t'i dhënë fund gjaketave të vjetra dhe establishmentit vjetër politik, dhe për t'i inkurajuar një kapitull të ri për të mbyllur tranzicionin shqiptar,
dhe për t'i hedhur në koshin e plerave fundrinat e politikës shqiptare. Nuk dua ta hap debatin se sa ja doli jurikim ta pastronte, se un i shoh ende prezent të gjithë ata që ti mendon që janë duke u pastruar ose janë drejt fundit. Megjithatë, pastaj Sidorela, ju i shikoni prezent në media, po un nuk i shoh prezent. Po janë faktor, nuk i shoh prezent në media më kot, janë faktor, ata janë faktor. Berisha është faktor. Është forca dytë pas Edi Ramës në zgjedhjet e fundit. Ilir Meta vjen tjetër faktor, ka koalicion me Berishën që është forca dytë pas Edi Ramës. Edi Rama vetë është faktor, ja. Vazhdon të jetë në qeveri dhe me shumë mundësi do ketë një garë prap pa një kundërshtar konkret dhe të fuqishëm për ta mundur zgjedhjet e tjera. Pra çfarë pastroi jurikimi? Përveç se ka bërë që Berisha mos i mbaj fjalimet nga ku i mbante, por të mbaj nga dritarja e shtëpisë. Për ta bërë debatin, se mund edhe të thoja vetëm okay. Personalisht mendoj që emrat të cilët përmendët ju janë çfaktorizuar politikisht, dhe mbahen me oksigjen vetëm nga media shqiptare, të cilat çdo mbrëmje organizojnë debate për Sali Berishën, Ilir Metën, apo Edi Ramën, apo... Dhe unë mendoj që, le të themi, Sali Berisha dhe Ilir Meta e kanë mbyllur kapitullin politik. Pse? Sepse ata kanë qenë faktor politik vetëm momentin kur kanë qenë garën për pushtet. Në garën për pushtet, vetë ata deklarojnë që nuk kanë më asnjë shpresë si të rikthehen pushtet. Fakti që do marrin 5 apo 25 deputet, ata i zërron në vendimarrjen politike. Që të dalësh në media çdo mbrëmje, në media mund të dalim dhe ne çdo mbrëmje dhe kemi të njëjtën pesh politike si Berisha apo Meta. Të dalësh në mbrëmje në media nuk do të thotë që je faktor politik. Faktor politik je vetëm kur rrezikon me vota pushtetin, që do të thotë ti zbalanson regjimin politik. Berisha dhe Meta e kanë mbyllur misionin e tyre historik dhe politik për të sjellë rotacion politik në Shqipëri. Ata nga 1.200.000 vota që kishin një organizim politik të përbashkët apo më vete në kur erdhën në pushtet, sot përbëjnë 120 veta në rrugicën ku banojnë. Dhe çdo tentativë për të vazhduar telenovelën e tyre nuk është gjë tjetër vetëm se degradim kohor politik i tyre. Por, si faktor politik, ata nuk ekzistojnë më. Dhe tjeni të bindur që deri në 2025, ngjarje më të forta dhe më të investuara nga Washingtoni dhe Bruxelli do të ndodhe në Shqipëri për të inkurajuar lëvizje të reja politike dhe për të nxjerrë dhe të çfaktorizuar ata. Këta janë ca grupime pa vulë, pa emër, tashmë të cilët edhe ligji dekriminalizimit nuk i lejon. Berisha nuk do të jetë kandidat për deputet në 2025 se nuk e lejon ligji. Më herët e përmendë dhe the ngjarjet që zhvillohen tek rrugica, edhe i referohesh rrugës Mustafa Matohiti. Deklaratave të bëra nga dritarja e shtëpisë nga vetë zoti Sali Berisha. Më korrigjon nëse unë e kujtoj gabim, por në mos gaboj, bashkë kemi qenë në një bisedë ku that ai përmend gjithë një prokurorët i linçon ata. Këtë herë kam përshtypjen, për para pak ditësh ka qenë hera e parë që nga dritarja e shtëpisë përmendi me emër, nuk e kishte bërë më parë zotin Altin Dumani. A ka diçka nga deklaratat e tij që të ka bërë përshtypje apo të ka tërhequr vëmendjen? Jo, unë ndonjëherë më duket si një kasetë e përsëritur. Madje shpesh herë mund ta dëgjoj pa z dhe jam i aftë ta shkruaj se çfarë është duke thënë. Pra, mendoj që në gjithë strategjinë e vet, Berisha ka dy qëllime. E para të bindë mbështetësit e vet dhe opinionin publik që kjo është një akuzë nga regjimi politik. E para dhe e dyta, prokurorët janë vrasës dhe kriminal, janë një organizatë kriminale. Pra, ti ushtroj presion prokurorëve. Tani, vetë Berisha nuk e beson. Se nuk e beson Berisha. Tani, kush ditë lexoj politik, ditë lexoj Berishën. Kush është pasionant dhe tifoz në politik, nuk ditë lexoj të vërtetën. Pse thamë unë, vetë Berisha nuk e beson. Tani, unë do ngri një hipotezë, një pyetje hipotetike për gjithë publikun. Ky regjimi politik i Edi Ramës, pse nuk e arrestoi Berishën nga viti 2013 deri në 2023. Pra 10 vite Rama është kryeminist, nuk i hyri gjëm në këmbë Sali Berishës.
Përkundrazi, jep të leje ndërtimi familjes Berishës me regjimin e vetë politik dhe lejon të ndërtonte në mes të Tiranës. Pra, në qofse Rama e ka pasur prokurorin dhe gjukatën degën e vetë Partisë Socialiste, pse 10 vjet e latë lirë Berishën? Pse ndodhi pikërisht tani, në fundin e 2023-shit, pas 10 vitesh, kur Berisha nuk përbënte mas faktor, se nga 61 bashki, vetëm 5 bashki i morën. Edhe ato gjusma ti morën greket, se a i s'ka marrë asgjë. Çfarë rreziku politik bënte për Ramën që ta izolonte? Asgjë. E pra, vetë Berisha është i sigurt që kjo nuk po i vjen nga qeveria Ramës, po kjo po i vjen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pse po i vjen nga SBA-i? Po sepse 24 orë pasi i dërguari me punë i Shteteve të Bashkuara të Amerikës bëri deklaratë publike për çështjen e Berishës, 24 orë mbrapa prokuroria kërkoi ndryshimin e masës sigurimi. Nga detyrimi për paraqitje e kaloi në bëri kërkesë për arrest shpia. Pra, kush ditë lexoi politik e kupton shumë mirë që SPAK-u nuk është degë PS-s. SPAK-u është degë Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kush ditë lexoj nga politika e kupton shumë mirë që këta prokuror ka 20 vjet që janë në drejtësi, kanë 30 vjet që janë drejtësi. Arben Kraja ka 30 vjet prokuror. Po, çështja ndaj Berishës se hapi kur morim shtetin e Washingtonit. Ë, nuk e hapi 29 vite të tjera kur ishte prokuror. Pra, pas këtyre prokurorëve, qëndron mbështetja dhe informacioni amerikan për të vepruar. Dhe por këtë nuk e përmend. Ju ka rënë rasti që deri para 6 muajsh, Berisha bënte deklarata vetëm kundër SBA-s. Sot thot regjimi politik. Po që regjimi politik? Regjimi politik ka interes që të rrisë Sali Berisha. Dhe po të vëmre, po të ishte regjimi politik. Nuk e linte Sali Berishën të ratës në matë më tinë. Një regjim politik nuk lejon ty në të ratës të arrestuar. Si duket? Dhe njërëzit e tu dalin për të ratës. Si aksion, si... Dëgjo, edhe një herë pyetja. Edhe një herë. Tja u ringri pyetjen. Unë jam një personazh politik i cili jam ndaluar nga 5 herë nga policia se protestoja. Që s'përbëja faktor, isha shumë i vogël në influencën politike. Por, kur regjimit politik i prisheshin interesat, më merte më fuste në polici. Tani, unë e ngri pyetjen për publikun, që ofse ky regjimi politik, diktatorial, që nga kaq shumë ashpër kundër Berishës, se e lejon Berishën të arrestuar në Taraz me megafon dhe njerëzit e vetë poshtë, të mblidhen poshtë Taraz, e ka problem që të qoj tre policit i shpërndaj njerëzit. Jo, sepse regjimit politik të Edi Ramës i intereson një marveshje e fshet me Sali Berishën për të qëndruar në politik, gjyrë një këmbë brënda, një këmbë jashtë, një këmbë i pasur, një i varë. Çdo ditë në media, pse i intereson? Shumë e thjeshtë, se dhe kjo qeveri ka skandale pa fund. Duke u marrë çdo ditë me Berishën media, nuk flitet as për pensionet, as për çmimet, as për qarkullimin rrugor, as për rënjen e euros, as për varfërin, as për mungesën e minimumit jetik dhe asistencës sociale. Po të merremi çdo ditë me fjalimet e Berishës nga Taraca, sigurisht që do të ikim dhe arratisemi nga problematikat dhe skandalet e pushtetit. Prandaj, unë po ju them që po tjetë për politikisht këti regjimi politik i ekziston një Sali Berisha që të bëjmë i tinë gjithë gjithë do të. Qëfar fiton vetë Berisha nga fjalimet nga Taracas që quen ti? Qëfar i apën? Shumë thjeshtë. Ajo që i ka interesuar 33 vite që tjetë një nga tre personat kyqë që të mbajt qelsat e shtetit. Sot Berisha është një nga tre personat kryesorë. Që do të kush janë tre personat kryesorë? Një është që majnë qelsat e pushtetit dhe dy që majnë qelsat e opozitës. Duke qënë gjdo dit në media dhe duke organizuar protestat gjdo dit, nuk i lëmë frimarje e lëvizjeve tjera politike që të zhvillohë. Sepse mediat faktorizojnë Mandelen që rritë e blogu, dhe mba fjalime nga Taraca, dhe ky është profili i liderit opozitar. Të tjerët janë shumë të vegjël, nuk i lënë të zhvillohen që të rriten
si lëbizje apo si figura politike dhe rrim ku ishim, rrim përsëri tek ping-pongu Rama Berisha Meta. Ping-pongu Rama Berisha Meta, megjithatë 2024 duket se do të jetë përsëri një vit tjetër me çelësat e qeverisë që that tek Rama. A ka një problem shumë të madh populli shqiptar me një lider opozite tje pranove që flet nga Taraca, një tjetër që pa liderin e Taracës nuk është kaq i fortë, që kanë përshtypjen e kishe përmetëm, besoj kur the janë dy që kanë çelësat e opozitës. Kurse si përbashën, okay. Nuk është bashkë, domethënë, okay. Meta dhe Berisha. E kam kuptuar qartë. Në kaun tjetër, përveç se populli shqiptar ka këta dy lider opozite, pra njërin të zvogluar pa tjetrin që është në shtëpi, në kaun tjetër ka në qeveri personin që ka pasur për 10 vite. A ka një plan konkret, Rama, se çfarë bën në 2024 në një fush të lirë, pa kundërshtar, me gjithë se ti thua i do donte ta kishte Berishën prezent më shumë se që mund ta ketë në një arrest shtëpie. Pra, ka një plan Rama për 2024, apo është një qeverisje normale? Rama, Berisha dhe Meta shpresojnë që ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës vënohet në Senat përsëri. Pra, Shqipëria të jetë pa ambasador amerikan gjatë 2024. Mungesa ambasadorit amerikan e ka zbrehur presionin diplomatik dhe politik ndaj tyre. Dihet qartë që fundi mandatit Jurikim ishte një përplasje shumë e fortë mes Edi Ramës dhe Jurikim për zgjedhjen e kreut të spakut, për cilën Edi Rama nuk dëshiron të Altin Dumanit. Fundi ishte i një deklaratë të ministres së jashme e cila deklaroi që Jurikimit i ka mbaruar mandati dhe do zbatohet. Një mini shkarkim po themi, sikur e vendosnin ata, po. Po, sikur e vendosnin këta, qeveria shqiptare, dhe të gjithë këta dëshirojnë që Washingtoni të jetë me një gjysë këmbë në Shqipëri dhe të jenë jashtë presionit amerikan. Pse? Sepse çmontimi dhe nxjerrja nga politika e Berishës dhe e Metës shpejton rënjen e regjimit të Edi Ramës. Strategjia e Washingtonit dhe e ndërkombëtarëve është që të çmontojnë establishmentin politik. Çfarë është establishmenti politik? Janë këto 2-3 forca që mbajnë të instaluara me marrëveshje pluralizmin dhe demokracinë në Shqipëri. Problemi është që këta s'mund të çmontohen njëkohësisht, pse nuk mund të çmontohen njëkohësisht? Nëse bie Rama, për momentin nuk ka një forcë të re politike që ta zëvendësoj. Po të binte Edi Rama, regjimi politik i Ramës i binte të vinte Berisha. Atëherë këtyre i duhet të shpërbëjnë dhe të shkatrojnë forcën politike të Sali Berishës, ta nxjerrin atë si individ me ligj që mos jetë më pjesë e parlamentit dhe pastaj me radhë të inkurajojnë një lëvizje të re, sepse opozita në Shqipëri ekziston, sepse afro 60% e popullsisë nuk e duan regjimin e Edi Ramës, të këta të organizohen në një forcë të re politike dhe në zgjedhjet e ardhshme pas 2025-s, në 2029-t, të bëhet gati rrëzimi i regjimit të Edi Ramës nëpërmjet një opozite të organizuar të re me lider të ri të pa kompromituar, me lider të ri të pa korruptuar dhe me lider të ri të cilët vinë në koalicion pa Metën dhe pa Sali Berishën. Është kjo një... Po, 2024, Sidorela, 2024. Se këtu më qëndro, të lutaj, diku duhet ndale mund, më shumë se Berisha, po, Meta dhe kundërshtarët, po. Spahi, unë duhet ndale më shumë të parlamenti, se parlament normal nuk ka pasur. Kështu që... Atëherë, të vim të këtë qështja e Edi Ramës. Tani, Edi Rama ka një sërë dështimesh, po vetë sukseses. Dështimet në ratë par janë... me premtimet elektorale, me kontratën popullore që Edi Rama ka me gjithë elektoratin. Erdi me premtimin se do hapte 300.000 vende të reja pune dhe çoj 500.000 njerëz në emigracion. Erdi me premtimin që do frenoj emigracionin dhe e shtoj atë. Erdi me premtimin se do rriste pensionet dhe nuk i rriti ato. Erdi me premtimin se është një qeveri socialiste dhe një koalicion i majtë dhe nuk ngriti një sistem social.
për kundrazi nuk garanton minimumin jetik, po e ka quar në ekstrem polarizimin e të pasurve dhe të varfurve në Shqipëri. Nuk ngriti dot asistencë sociale për të pastrehet, për të papunët, për shtresat në nevoj. Edi Rama me regjimin e tij politik nuk ngriti dot një qeverisje më të pastër, një qeverisje më të pastër dhe më të ndershme se qeveria e Sali Berishës. Fakti që Spaku i ka quar para dyerve të drejtësisë, i ka quar gjysmën e qeverisë dhe afro 20% të kryetarëve të bashkisë tregon se kemi të bëjmë me një nivel korrupsioni të njëjtë me Berishën ose më të lartë se qeverisja e Berishës. Pra Rama në vetvete ka një sër dështimesh deri tek emri dhe profili i rilindasit që i krijoi vetes dhe ekipit të tij. Sot ekipi i atyre që e quanin veten rilindas, ju kujtohet? Pra, ai mori fotografinë e Ismail Qemalit, Luiç Gurakuqit, Mitat Frashrit dhe gjithë rilindasve të tjerë dhe e krahasoi me ekipin e tij, Samir Tahirin, Ilir Beqen, Arben Ametajn, të gjithë ta rilindasit e ti, ndryshe nga rilindasit e një shekulli më parë, kanë shkuar në Burgos a janë narrati, dhe kanë mbetur vetëm me disa gra në qeverisje. Pra, Rama është absolutisht në fund të 10-vjeçarit ti me një listë të gjatë dështimash, por a ka sukses? Absolutisht që të jemi korrekt me publikun, përveç dështimeve, ka dhe 2-3 suksese të pa krahasueshme me qeverinë e Berishës. Kush është krahasimi i parë? Në radh të parë, Edi Rama nuk akuzohet për vrasje. Sado autoritar dhe diktator të jetë Edi Rama nuk ka në shpinën e tij një akuzë për vrasje, plagosje, siç kishte ish kryeministri. E parë. Pra, Rama nuk të vret. Dhe ky është një diferencë shumë e madhe. E dyta, Edi Rama krijoi rilindjen urbane në çdo qytet të Shqipërisë. Në afro 10 qytete të Shqipërisë, duke filluar nga Gjirokastër, Berati, Vlora, Fieri, Pogradeci, Korça, deri në Valbon, në Shkodër, në shumë qytete tjera, në Durrës, me urbanizimin e qendrave të qyteteve. Qëndrave historike, a i ngriti turizmin 12 muaj në Shqipëri. Nga disa qytete në cilën 12 natës kishe frikë të dilje se të hanin qenë të rrugë. Sot nuk gjenë hotele 6 muaj për para se rezervohen nga turist, nga Franca, nga Anglia, nga Gjermania, nga Spanja, nga çdo cep i planetit. Japonez e kinez vinë në Shqipëri dhe për herë të parë që kur ne kemi krijuar shtetin tonë, në 28 nëndorë 1912, Shqipëri nuk e kanë vizituar kaq të huaj dhe bukurit shqiptare nuk janë vënë pas sa në 2023. Dhe absolutisht, Shqipëria turistike është merit e kësaj qeverisje me 1 milion dështime të vjedhjet korupcionin që ka. Pra, Shqipëria turistike, rilindja urbane, rilindja çdo qyteti, turizmi, është merit e kësaj qeverisje dhe për një arsye tjetër. 10 milion turist që kanë ardhur në Shqipëri, nuk ka përfitu qeveria. 10 milion turist të cilët mund të prishin nga 1.000 euro për person se cili. Përfitojnë hotelet, shtëpit që jepen me qera, restorantet, baret, marketet, duan shqipësit, pikat e karburantit, gazeta shqipësit, ata që shesin kafe, croissant, pra përfitojnë të gjithë këto bizneset e vogla, shërbimet, qytetarët shqiptarë në çdo qytet të Shqipërisë. Absolutisht në këtë regjim politik është bërë që në Tiranë të dëgjosh gjysma shqip dhe gjysma gjurkohuaj dhe të jemi një metropol europian. Cila është puna kryesore e fundit që të pyes, cila është puna kryesore që duhet të realizojë Shqipëria me Edi Ramën në 2024? Unë po i bie shumë shkurt, e para duhet mbaj të njëjtën linjë diplomatike si i vetmi kryeqytet balkanik stabil në raport
me vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor. Pra në këtë regjim, gjatë 2023-shit, për herë të parë u zhvilluan samitet europiane në Tiranë si vetmi shtet me stabilitet politik më të lartë se 6 shtetet e tjera të Ballkanit Perëndimor krahasuar me Serbi, Malizi, Maqedoni, Kosovë, Bosnjë-Hercegovinë. Dhe kjo duhet mbajtur e njëta linjë diplomatike. E dyta që i përket faktorit brendshëm, Edi Rama ka detyrimin si përfaqësues i socializmit, në Shqipëri, i një programi social në Shqipëri, të mbaj kontratën dhe premtimin për rritjen e mesatarës pagës 2024 900 euro në, për çdo shqiptar, për çdo të punësuar, dhe rritjen e pensioneve dhe minimumit jetik. Edi Rama ka arë në pushtet nga e majta, nga socialistët, nga shtresat e varfra, nga të punësuarit, deri më sot për 10 vite, nuk e ka mbajtur premtimin dhe nuk ka përmbush kontratën me poplin. Nuk jam i sigurt nëse në vitin e 11 do ta përmbush apo jo. Po edhe sikur ta përmbush për çështje elektorale, sepse jemi në një vit para elektoral, zgjedhjeve 2025, gjithsesi rritja e pagave dhe e pensionet do të ishte e mirëpritur dhe do të ishte e keqardhur dhe një mashtrim shumë i madh publik nëse gënjen të punësuarit dhe pensionistët në Shqipëri. Spahiu, faleminderit shumë për bisedën. Edhe ishte për analizën. Shumë faleminderit.